Ne jemi në studio bashkë me Gabriela Rapin, ajo është konkurente në Përputhen dhe njëra prej vajzave për cilat është folur më shumë që kur ka nisur ky sezon i ri në Përputhen dhe në mënyrë veçantë është përmendur për një raport që ka krijuar me njërin nga konkurrentët atje me një djalë të quajtur Aurel. Megjithatë, me Gabrielën do të flasim për këtë dhe për shumë të tjerë. Mirëmëngjes. Mirëserdhë. Faleminderit për ftesën. Tani, ngjarja e fundit është që ju keni bërë paqe, keni kërkuar falje njëri tjetrit me Aurelin. Ngritëm flamurin e bardhë kësaj radhe. Po, gjërat duken mirë. Po, mund të ketë një tjetër stuhi mes ju të dysh? Po, tani, si pas studimeve meteorologjike, pritën stuhi. Unë e tjilë jam, pritën. Kështu që po ju alë si surprizë. Po tani, në një qikë në epti se... Keni dalë ndo një takim ju të dy? Që pas asë e periudhe? Po, bëm një takim që ishte... e bëm tek në patok. Kishte ishte takim normal, paqësor. Sqarues. Po tani merret me çando rrugës. Kaq dyshuese, pse mendon që do ket një krizë? Nëse ti ja ke falur. Po duke qenë se un jam natyrë pak dyshuese, mendon që mund të zhgënjej prapa Aurelin? Po, edhe mund të më shkej, po edhe mund të shkënjej unë. Të shikë, kështu që merren të dy anë. Gabriela ka plane për veten, ose shiko. Duket sikur ndodh kjo gjë, Gabriela. Për shembull, në fillim duket sikur tregohesh më e dashur, më joshse, më afruse. Pastaj po, sikur largohesh. Po se ç'a më pickon grenca pastaj. Pastaj grindesh prap. Pastaj jep një mundësi të dytë të ngri flamurin e paqes. Mos është ndonjë çik strategjik kjo për ta bërë më shumë për vete apo shiko, si? Shikoj, neve marrëdhënien e kemi fiksi Tomi dhe Jerry. Aq sa duhen ata me njëri tjetrin, aq sa zihen dhe me njëri tjetrin, kështu jemi po, edhe ne. Po duhen. Po. Me shumë se edhe Jerry, Tomi dhe Jerry. Çfarë të pëlqen më shumë tek Aureli si djalë? Tek Aureli më pëlqen karakteri, ti vendosmëria. Kur e do diçka, është këmbgulës. E arrin. Ja si me mua për shembull. Që e kërkoi synimin, kështu që tënd edhe ja doli. Po një gjë që të bezdis tek ai? Ose sa doron fare, tani thon ndryshe. Fanatizmi. Po. Është fanatik. Po, shumë fanatik. Atë pjesë nuk e duroj dot dhe unë ja kam thënë shumë. Çfarë planin, çfarë planin ke për këtë pjesën e fanatizmit? Si ja bën? Cila është strategjia? S'kam një plan, nuk kam plan fare, nuk. Po tani si këtu zgjihemi, këtu nuk arrim, është fanatik. Në të gjithë dimensionin e gjës që nga veshja, që nga duke filluar që nga veshja, gjëja më elementare. Jo pse veshë këtë, jo pse veshësh me të shkurtra, jo kshu, jo ashtu. Pra i bie pastaj bashkë me këtë, ka probleme edhe që ti të dalësh, të jesh lirë se. Po, pastaj ajo është jo ti s'duhet të dalësh në klube, ti s'duhet të dalësh këtu. Aureli do të dalë për vete ndërkohë. E pa Aureli ndërkohë. Është gjëra. Është interesante sepse kjo gjë që ndodh, po shumë ndodh rëndom. Po është diçka që unë nuk e suportoj dot këtë gjë. Po nga ana tjetër duket sikur pak të pëlqen. Ndjes, më ndoshta jam gabim. Si shpa lexojmë. Do të thotë që është ajo ideja e vëmendjes kur dikush është aq i përkushtuar sa çdo gjë që ti bën i intereson. Po normal, po nuk i pëlqen. Ne thua që hey, një sekondë se unë s'mund të jem nën kontroll. Se tash nëse, shikon, nëse nuk ka për shkak si tip xhelozie. Po bëj ça dush, ti bie sikur s'ka interes. Ndërsa kjo pakto thua me vete, oh, po prit se ky paska vërtet interes për mua. Po është pak e tepër, tash e shoj pak. Po kjo bëhet toksike mendoj në ndonjë moment. Kjo që ti s'do të dalësh, do të bësh të gjë. Po shpreson për mirë, po shpreson. Tani shpresojmë të bëhet më e mira, të arrijmë një gjuhë të përbashkët. Mund të ishte Aureli djali me cilin ti del? E përputhur. Nuk mund të jap një përgjigje vendimtare për këtë pjesë. Unë me Aurelin e kemi dëshmuar që si jemi tani nuk jemi pastaj. Jeta është plot të papritura, kështu që më mirë fjalëm kohës, le të rrjedh. Tani, the Gabriela që fanatizmi është një gjë që të shqetëson dhe nuk e sheh, po themi si diçka të mirë në marrëdhënie të Aurelit. Nga ana tjetër, keni patur dhe disa situata goxha delikate. Le të themi që deri diku të shakërryer në fytyrë, po të ka prekur pakës. Si është marrë edhe pak kështu, domethënë nga ekrani. Është egzageruar. Është egzageruar. Po nisur dhe me Aurelin, sigurisht në raport me Aurelin që atë ka shqetësuar ty kjo gjë dhe çfarë është edhe diçka tjetër që ty ndoshta te meshkujt ti nuk do ta tolerosh. Këtë gjë Aurelit ja fal. Ai kërkuan falje njëri tjetrit publikisht se ishte si një tip shkak pasoj për shkak të takimit tim që isha treguar shumë provokuese me djalin tjetër. Tani kush është ai mashkull që e toleron këtë gjë në fund fundit? Po ju për të njohurin aty. Mirë, për të njohur po Aureli. Okej. Okay. Gabriela i pranon edhe fajet e saj. Po ka diçka tjetër. Unë e pranoj të paktën këtë gjë e kam.
Kur jam faj, okay, kërkoj falje. Je pak natyrë flirtuese apo jo? Jam. E bën qëllimisht të gjën. Jo, kështu jam unë vet, provokuese, flirtuese. Gabriela, po çfarë? Po ndonjëherë kish kuptohet kjo gjë shumë, se duke qenë flirtuese, provokuese, thon kjo, ëse kjo kështu bën me të gjithë meshkujt ëse. Ndërkohë që është ashtu. Nuk është ashtu. Po si është? Ti e bën atë që të intereson apo? Unë e bëj më për shkak me një djalë që dal në det, në takim. Nuk e bëj unë tani më doli një mashkull në rrugë. Ja për shkak me Bledi, po flirtoj që. Po thua që është edhe pjesë e emisionit. Jo, deri tani, jo. Është edhe pjesë e emisionit, pra. Është edhe pjesë sepse do në kuptimin e kësaj gjë, që ti po e bën sepse unë i testoj deri në limite me shko që dal në date. Domethënë është testim, është testim, provokim. Po ti ke folur edhe për përvojat e tuat. I e shprehur, aty ke treguar, se tuash, përvoja të natyrës erotike, apo çfarë do, si gjithë njerëzit në fund fare kanë, dhe i gjykuar për këtë. Je bërë pishman që ke folur, jo, se të gjithë kanë, po të gjithë heshtin, edhe nëse dikush flet gjykohet. Ti e treguar më e guximshme për këtë. Si? Jo, nuk jam se më bërë pishman fare, unë kështu jam, më ndihapur, le të themi, si open-minded, po në një vend si Shqipëria është pak gjukuse shumë dhe para gjukuse, po që jo, nuk bëhem pishman fare për ti vetë nuk ka asgjë për të fshehur. Gabriela, po çfarë nuk jam shumë e hapur. Çfarë nuk kemi arritur të zbulojmë nga ty? Më mirë ti shumë e hapur sesa ti je si një thëngjill i mbuluar. Ka për shembull njerëz aty në përputhen që të kanë quajtur materialiste. E fundit që ka pa unë ishte Buçi që thoshte al bësh materialiste Gabriela. Po sa u shpreha unë në fillimet e mia që unë vallaj veç fjalë kam pasur atë, kështu që s'ke kërkuar ndonjë gjë fizikisht. Nuk kam kërkuar gjë. Unë kërkova të tjerë të morë kështu. Kështu është tani gjë. Kështu është jeta. Dikun mbushet diku zbrazët dhe është. Po, mua më doli name aty, po. Okej, okay, mirë. Nuk është koti ti qartësohesh dhe ti serrosh disa gjëra. Nuk ka gjë le të më mbetet, çu si materialiste. Pastaj në fund fundit, pra kush nuk shqetësohesh që kush nuk është materialist tash për më tepër duhet të presim dhurata. Dhurata ti pranë ndëmbretës, s'ke faj këtu. Po, gjithsesi the që okay, shoqëria jon është paragjykuese dhe nuk është dash mendi hapur. E pa, e vëre këtë edhe tek të rinj ose më saktë edhe tek ata konkurrentët aty se ka shpeshherë debate dhe jo vetëm aty te konkurrentët. Që tregojnë goxha këtë mendje ngushtësinë në tematikat të caktuara. Shumë, ka shumë, janë shumë tradicionale teme. Po edhe prapë tradicionale, se të qeni tradicionale, okej, okay, është diçka tjetër, po janë dhe shumë moralista. Pra me ndonë që është fasad? Që të thotë moralista? Që bëjnë moral? Bëjnë moral që ja këshu, ja shu, lërë që bëjnë për shumë që sikur i tolerojnë shumë gjëra, po. Pra të tjera thonë? Të tjera thonë dhe të tjera, janë këta kategoria për shumë që hiqen si mendje hapur, për në të vërtet. Okay. Qalon, gjetësin. Ose anasjeltës. Ose anasjeltës. Gabriela, po më mirë ti është para gjykuse ta pranosh, okej, okay, kështu ja. Kështu mendoj. Se sa ti qesh si diçka që ti nuk je. Ti për shembull ke zgjedhur Aurelin për takimet e tua, më së shumti dhe duket që ka një pëlqim mes jush, po. Marrëmbe ose. Siç e the, Aureli është natyrë fanatike, edhe është shumë familjar si djalë. Kështu që ai një ditë, nëse dilni bashkë ky program, mund të kërkojë që ti të jesh ajo vajza që rrin në shtëpi, ajo nusja perfekte. Pra ndaj s'po bëjmë pashë të amamë. Sepse ti dërë që të ndryshosh Aureli në këtë drejtim. Po, pak të në të arrim një që të një rrugë shos, të mes me le të theme. Të këna ishme për të dy. Nuk do e pranoja si realitet këtë, që të ishe një vajzë dedikuar për familjen edhe kash. Jo, jo, nërma që e pranoj këtë që unë jam familjarë. Shiko, po se mos të kesh kuptojnë, se ka të kesh kuptojnë, apo dëshirat e tua, po e mund të bëhet pengesë. Po mendoj se jo, nuk do bëhet pengesë kjo pjesa karrierës. Nuk e di, nuk e di të them, be asun jam, kam një pikpyetje shumë të madhe për këtë pjesë. Keq kuptimet më të ndaja në çift, thot një shprehje, janë se meshkujt mendojnë se ajo nuk do të ndryshojë, kurse vajzat mendojnë që ai do të ndryshojë. Ndryshojnë, as ndot. Dhe nuk do të thonë. E kanë vërtetuar këtë që meshkët. Do ta marr kështu me qetësi. Djalin që ti Aureli është një person aty, sigurisht, por mashkulli apo djali që ty të pëlqen, që ty të tërheq, çfarë cilësisht ka? Unë e kam thënë të jetë i vendosur, të jetë të ketë ambicie, një ambicia është gjëja më, të jetë i pjekur. Që do të thotë çfarë, që është një djali i cili të ketë ambicie për biznes, të ketë ambicie për jetën e vet, po pra për karrierën. Pra jo një moment në klub që ditën ti thua që të prodhoj para që të punoj. Ka Gabriela apo? Jo, tash çe don atë lloj personi, kështu që parazit. E kuptoj. Parazit s'ka. No, parazit, jo. No, okay, po këto janë elementet e një mashkulli që ti sigurisht do të kishe në krah. Me fort, po. Po, për shembull nga djemt aty, ke një djalë që me thënë të drejtën se duron dot fare, po fare. Po, thua po. Duhet të ketë.
ka plot aty. Po na thuaj ndonjë. Njëri nga ata ka qenë Armando. Okay. Nuk e di pse nuk e duroj dot. Ç'a cilësish kishte që ta caronte? Nuk thjesht nuk kur nuk të ngjit, pavarësisht se u ndola në një takim me të, po prap se ti kishte diçka që nuk kishit asgjë të përbashkët. Jo. Okay. Nuk arrinim fare në një pikë. Nuk ishte një lidhje. Ndërkohë, edhe në sytë e publikut, jeni një çift, po ju quaj unë një çift me Aurelin që pëlqeheni goxha edhe ka komente sa herë jeni ju të dy në debat me njëri tjetrin. Ndodh për shembull që të bezdisin. Po jemi për kështu si në një telenovel turke, unë i them atë Ezeli dhe Isha. Tani ndodh për shembull që njerëzit të bezdisin për Aurelin, të dërgojnë foto në Instagramin tënd, video, të të ndalojnë rrugë të tjera që po në Instagram rrimë shkruajnë, shikoj kemi para Aurelin këtu, kemi para Aurelin aty, shikoj ishte me këtë, ishte me atë, madje edhe shoqet po marrin në telefon, është Aureli këto. E si ju përgjigjesh ti? Po mirë. Domethënë, ti paske detektiv pa paguar, i ka ofri shqyr. Aurel kujdes. Aurel sa të na dëgjoni. Big Brother po të vëshkon. Po i bie pastaj që ndodhi njëta gjë me ty, me siguri dhe Aureli ti shkruaj shikoj se Gabriela është këtu. Nuk s'po ka thënë që. Jo, s'po ka thënë. Sigurisht që ka. Kjo nuk kam dalë. Aurela është në televizor, ka dalë në wake up. Po është këtu. Po flet keq për ty. Se po fokusohemi sigurisht tek çunat edhe tek Aureli, po si është marrëdhënia me gocat e tjera? Se dim që ndonjëherë gocat me njëra tjetrën janë një çik më kompetitive, më xheloze. Aty me sa kam vënë nuk është se ka xhelozinë mes njëra s'flas dhe jashtë kamerave, pra si po, si jo, unë kam marrëdhënie të shumë të mira me vajzat, me thënë të drejtën. Edhe pse ai është një format që nuk duhet të bësh shoqe, se në fund fundit ti për shkak ta merr tjetrën, po. Ajo ndodhe dhe njëtën reale, ta merë shoqja, kështu që vërtet. Po keni një gocë që kemo me keshë ndjesë. Po shoqja që do të thosh gjë, s'është gjë, edhe kështu ta merë. Ti po konceptoj, jo, shikoj se ai nuk bën për ty, kështu vetëm kur e shef pastaj pas një muaj bash. Po gjithsesi brenda vetes tënde mendoj që ka ndoshta të paktën një prej vajzave që ti mund ta vlerësosh për disa cilësi që ka. Me gocat i kam marrëdhënie shumë të mira, por mund veçoja Albinën. Edhe pse gocat e tjera i kam xhan, i dua, i respektoj, po me Albinën, domethënë na ka lidhur edhe pak jashtëpërputhen shoqëria e përbashkët të tilla gjëra. Gabriela, çfarë do ishte një takim shumë i bukur për ty? Domethënë çfarë duhet të bëjë një nga çunat aty në përputhen që të të marrë zemrën? Çfarë do vlerësoje më shumë? Sepse kemi parë edhe djem që ofrojnë luksin, djem që ofrojnë tradicionalen. Të gjitha kemi parë diçka në jam te diçka në mes, edhe luks. Unë vërtet kam dalë si materialiste aty si ta kanë bënë të nofën. Po tani më ngelë ma Gabriela materialiste apo çfarë do vlerësoje më shumë? Luks, gjërat e vogla vlerësoje më shumë, ato detajet e vogla. Për shembull, për shembull një djalë që të dhuron lule çdo ditë. Është i preferuari? Deri te kose. Edhe ato lulet. Dëgjoni. Vazhdo. Edhe ato lulet. Edhe ato lulet thahen. Vyshken. Ka të gjëra që nuk thahen, nuk vyshken. Diamantet janë. Aksesor. Tani, thjesht më kujtohet diamanti, unë u njoha për kartier. Okej. Na fal që përmendëm. Si otra gjë. Dëgjoj, kartier të shtuan shitjet. Një kuz në thonjza apo për dorëfjalën është që vajzat e djem që futen në përputhen më shumë se sa dashurinë kërkojnë famën. Kjo është një pyetje që ka një 5 sezone që bëhen në përputhen dhe u mendoj se shumica aty hyn për famë. Tani mos i bëjmë se duket sikur po i bëj anti-reklam emisione, por hyn për famë, por pastaj ndryshojnë gjërat, se në fund fundit njerëz jemi tash me gjak punojmë. Duke kaluar shumë kohë me njëri tjetrin, lindin ato afeksionet, për shembull, dashuritë shumë çifte kanë dalë nga përputhen, kanë hyrë për famë, po. Absolutisht. Janë kokolepsur aty edhe. Faktori. Janë bër lëmsh. Faktori më. Do bëhesh aty. Ndikues në një çift që të lidhet është afërsia. Thon gjithë studimet. Nëse duke qenë aty për ditë afër çdo ditë, kjo është ndonjë më të. Kështu që nuk është se është dhënë nga Zoti, thjesht fakti që se ti hyn aty unë do bëhem me famshë, thua ka marrë të promovoj veten. Po, duhet të rish me njerëzit aty. Po. Gabriela ka një djalë nga edicionet e kaluara të përputhen që e ke vlerësuar. Tu më zure pa ngush sepse nuk i kam parë kështu si pjesë. Me një portret simpatik mbetet në mendje, po themi se. Një emër shumë i përfolur ka qenë me Vlani, Fation Kuqari. Ja, ka qenë, po
Aureli, Aureli. Është rrim të sezonit. Ke ti dëshira për të punuar në televizion disa prej këtyre njerëzve gjithashtu? Si thua, ambientohen me kamerat, me studion, me u pëlqen ajo bota televizive, do doje ti të bëj diçka ashtu? Unë me thënë të drejtë se Gabriela nuk kam qenë kur tipi televizionit, nuk e di, po thash po e sfidoj një herë veten. Jo më të shne, por më po pëlqej sfida, kështu që thash po e sfidoj një herë edhe në një emision pak të vështirë le të themi. Po që po më pëlqen, po më pëlqen, sikur po më hyn pak në gjak televizioni. Okej. Okay. Është bukur. Është i bukur. Okej. Okay. Ka shumë sfida, sigurisht. Unë sfida se duket nga televiz, nga ta shohësh nga jashtë duket si diçka shumë e lehtë, po që ata që janë aty brenda. Është edhe juve e dini që është ka shumë presion. Po opinionistët ta kanë bërë më të thjeshtë këtë rrugtim tëndin në përputhen apo kanë qenë më kritikues në zgjedhjet tua? Okej, kur kam parë që kam qenë si në gabim. Unë e pranoj kritikat, nuk është se nuk e pranoj. Me këtë kemë shumë afrimitet. Me të tre. Edhe me Nedën, edhe me Kastrën. Me Nedën, me Kastrën, dhe me Olonën. Jeni oke, keni marrë dhe të mirë. Perfekt, po jam shumë kuriozit të di cilat janë komentet që merë nga ta afrimit të tu, nga familjarët në përgjësi. Po familjarët e di se se unë jam, prendaj nuk është se kanë, oke, kanë dhe ata kritikat e tyre që shiko pse, the kështu se ti do gjykosh dhe paragjykosh edhe pse ne e dim që ti si e kështu, po tjerët do ta marrin për ndryshe. Ata kanë qenë proshë ti jesh pjesë e përputhen apo ke pasur një çik konflikt? Me mamin kisha çik shumë, mami mos e qoftë. Mami do të qojë. Gabriela po motra jote çfarë mendon për Aurelin? Motra ime është neutrale. Bëj çfarë dësh, çfarë të dësh, çfarë të ndoj. Edhe mami është në fund fundi. Çfarë të ndjesë? Ta lëndë në dorë. Okej. Okay. Mirë. Shumë mirë. Kjo është mirë. Që nga në paqe edhe me familjarët, edhe na vjen mirë. Po jam në paqe. Tani nuk dim ç'të turojmë. Është kolapsur vetëm Aurelin. Po paqe do të mund të ketë një krizë me atë, nuk e dim, vetëm vetëm për të parë. Pritës të hi, kështu që mbetet për të parë. Valjë surprizë. Okej, okay, shumë mirë, kështu që ai të ti rrit trefazori ndezur, do me thënë, ti gjithmonë në ethe këshu, mos të zërë e hadë. Okay. Mos të zërë i që mirë e hadë. Ti jemi shumë mirë bashkë për momentin, por nuk i djetë asë njerë, këshu që po. Jeta ka të të fjeta. Rota fatit ndronë, këshu që. Mesajet të fort, a Gabriela. Shumë urime dhe shumë kënajsi që të kishim sot këtu. Gjithashtu. Suksese. Ashtë Aurelia, më falni, Gabriela, Rafi, pra. Së shpeshër, jo Aurelia, jo. Aty, puthen dhe, si shta, ndoshta mund të përputhej me njërin nga djemt aty.